Edhe ish kryeministri Sali Berisha i ka dhënë lamtumiren Sokolol Dashit përmes rrjetit Facebook. Në një dedikim prekës ku i drejtohet deputetit të ndjerë, Berisha shkruan se Partia Demokratike, Demokratët dhe Mbashkëshqiptarët humbën njërin prej drejtuesve, personaliteteve më të vendosur dhe më të shquar të këtyre dy dekadave, humbën njërin prej politikanëve më të talentuar qeveritarëve tanë më të aftë. I rritur në kampet e punës të regjimit barbar, si enfant prodig i vuajtjes, sakrificës, kurajus dhe qëndresës njërzore, Sokolol Dashi me guximin, mençurinë, shpirtin e tij të pamposhtur, do të hynte në lëvizjen demokratike të viteve 90 dhe do të shkëlqente si njëri prej yjeve më të shëndritshëm të saj, shkruan Berisha, për të vijuar se parlamenti shqiptar humbi oratorin me logjik të kristalt, ligjbërësin e Zot, avokatin e zjarrt të qytetarëve dhe interesit të tyre. Publicistika, studiot, arenat e debateve nuk do të kenë më yllin e tyre të papërsëritshëm. Kurse unë nuk do të kem më jo vetëm një mik të çmuar, por edhe njërin prej bashkëpunëtorëve më të afërt, më të aftë, më të guximshëm të jetës sime politike. Mëtej Berisha shprehet: I dashur Sokol, sot dhimbja në zemrat tona është më e rëndë se guri, zia më e zezë se nata, më e zezë se ajo kthesa që të zuri prit, dhe vitin e dytë të rinisë së burrit të çoj tinzisht miku ynë i dashur në banesën e përjetësisë. Ne nuk mund të vajtojmë dhe kur nuk do të vajtojmë për ty. Ti edhe do të mbetesh shpërjet i gjallë midis nesh. Ti jeton me krenarin, në frymëzimin, vizionin, guximin ton. Ti jeton në zemrat e të rinjve që ngrejnë peshë, shkrimet e tua perla të publicistikës ton, në fjalimet, debatet, batutat e tua të papërsëritshme. Jeton në vepra që kanë ndryshuar këtë vend përgjithmonë. Dhe në fund të kryeministri Berisha përkujton edhe pasionin e deputetit të ndjerë, miku ynë, ne me kitarën tënde, tingujt e saj melodios, gjithnjë do të këndojmë dhe festojmë së bashku me ty, veprën tuaj të pavdekshme, veprën tonë. Po Koli, preu i qetë me dëshirën e Zotit në paqen e merituar, lam të mirë mik i dashur, lam të mirë Sokol, ti përjeti e midis nesh, i letë qofë mbi ty dhe u i tokës son. Ka përfunduar kështu dedikimi, ish kryeministrit Sali Berisha.